Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt Pensionet, skema për vitet e punës para 90-s, si përfitohet? Nga kushtet e reja te mënyra e aplikimit, si ndryshon skema e pensioneve? Çfarë ndodh me vitet e sigurimit para 1990-s dhe si përfitohet pensioni më i lartë? Stërvitja e NATO-s me 30.000 trupa në maj qershor. Meta pret generalin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ul përball Ramën me Bashën. Kim përgjigje Ramës për dekriminalizimin. Shqipëria, vendi NATO-s, respektoni votuesit. Zgjedhjet, Partia Socialiste zbulon sloganin e fushatës. Shqipëria nuk ka kohë për pushim. Pandemia, me 1000 raste, virusin anglez në Shqipëri e gjenë Gjermania. Rëfimi shkrimtarit të madh Ismail Kadare në librin Kohë për rëfim. E vërteta e thashëthemeve për seksualitetin e diktatorit dhe pse bloku ishte meskin. Dihej jeta e tij në kohën e zogut. Kadare flet për sekretet e Enverit, edhe Gjirokastriçen e fliste si grua. Një analizë nga Presh Zogaj mban titullin Sfida e Ismail Kadares me mosmarrveshja, Zogaj, testament i orientimit perëndimor të Shqipërisë. Hije skandali, trupi ishte pa zemër, dëshmia e plotë e motrës për vdekjen e vllajit dhe letra e prokurorisë. Një opinion nga Blendi Kajsiu mban titullin Rreziku imagjinar i diktaturës Rama. Nga Valbona Zeneli, pse Europa dhe Kina po krijojnë një marrveshje gjithëpërfshirëse për investime? Nga Piro Ametaj, stërvitja ushtarake Shteteve të Bashkuara të Amerikës për te betejës politike të 25 prillit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, emrat në përballje direkte, drejtuesit e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike në 12 qarqe, lista e plot. Kush janë krerët politik të dy partive të mëdha në krye të fushatës në Tiranë dhe rrethe? Basha prezanton programin për arsimin. Do të rrisi me 60% pagat e mësuesve dhe as edhe një mësues nuk do të marrë më pak se 700 euro në muaj rrog. Stërvitja e NATO-s me 31.000 trupa. Meta mbledh Ramën, Bashën dhe Yuri Kim në presidencë. Kreu i shtetit i japi mbështetje unanime. Zëvendës komandanti ushtrisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Europë, Defender 21. Shqipëria do të ketë rol madhor ushtarak. Nga Ben Andoni, botohet opinioni ditës me titull Si partitokracia nuk do të lërë Shqiprin edhe pas 25 prillit. Nga Jorgji Kote, dy hagat për negociatat. Mesazhi, ambasadorja Kim, pastroni listat e deputetve, jo se e kërkojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por e kërkon ligji. Pandemia, 1007 raste të reja për 24 orë me Covid. Manastir Liu, situata është delikate. Rëfimi dhimbshëm, trupi shqiptarit u sol nga Spanja pa zemrën. E motra, biseda e fundit me Sajmirin. Legalizimet, 1570 pronar që marrin lekët e kompensimit. Lista e plot me emrat e përfituesve dhe masa përkatëse e shpërblimit. Kompensim për zonat Tiran, Fir, Saran, Vlor, Shkodër, Durrës, Kukës, Lezhë, Elbasan, e tjerë. Dokumentet, emrat, Agjencia e Kadastrës, 1206 pronarët që duhet të paguajnë tokën. Filmi, regjizorja, Faria Hoti shembull për ne, Matoshi, e ardhmja u përket artistëve, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, Rilindja po përdor fatkeqësit për vota. Edhe pse kanë kaluar 14 muaj nga tërmeti 26 nëntorit, qeveria shqiptare dhe tigri i rindërtimit hap thesin e premtimeve për vota, 80 ditë para zgjedhjeve të 25 prillit. Qeveria josh militantët e saj me miliona, ndërkohë që mira shqiptar flenë për çadra të braktisur dhe të haruar, ja faktet që nxjerrin lakuriq propagandën e Rilindjes. NATO dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partner strategjik për Shqipërinë. Presidenti i Republikës Ilir Meta thirri mbledhjen e zyrtarëve të lartë të sigurisë kombëtare.
ku ishit të pranishëm dhe zëvendës komandanti ushtrisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Europë, General Major Joseph Gerard, dhe ambasadorja amerikane Yuri Kim. Stërvitja përbashkët ushtarake Defender Europe 21 me pjesëmarrje në 31.000 trupave nga 26 vendet e NATO-s tregon vokacionin europian të Shqipërisë dhe besimin tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Monika Kryemadhi, kryetare Lëvizjes Socialiste për Integrim. Qëllimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim është krijimi hapësirave për rinin në shërbim të ADHD-ut. Rama rrezikoi identitetin e Kosovës. Skandalet dhe korrupsioni i rilindjes. Qeveria i rrëmben 117 milion euro taksa paguzve për koncensionet e oligarkëve vetëm për 2021-in. Ja lista e plot. Një analizë nga Agim Jaze mban titullin Apeli ndërkombëtarëve për të pastruar bariun e rilindjes të Timon Tepsis dhe institucionet e korruptuara. Një opinion nga akademik Recep Qosja, dritëro Agolli, pasardhës i denj i rilindjes kombëtare. Nga Luan Rama, ishtë deputeti Lëvizjes Socialiste për Integrim, socialistët të lënë në hares në zyra trafikantët e pushtetit. Paratë e taksapaguzve për bëhen rrushe kumbulla, skandali, BEU i kompanisë shtetërore të OST-së Skendi Drenova paguan 165 milion lek për pastrimin e oborit para zyrave, ose sa 4.000 ndihma sociale. Ministria e Arsimit shpenzon 4.5 milion lek për kafe, qumësht dhe ujë në shishe qelqi. Flet inxhinier Xhevair Ngjeqari, ndërpristi rikonstruksionin e rrugës ujë ftohtë radhim Orikum. Ja si projekti rrugës do të vijet në shërbim bandës së rilindjes, duke prishur ndërtime turistike dhe dëbuar vlonjatët. Dosje dhe histori, Bashkim Koçi, kopshtet e varura lukovjane të anagnostit. Elena Kocaqi, fiset Pelazgo Ilire me fam në mi vjeçar. Sot, 77 vjet nga masakra e 4 shkurtit 1924 në Tiran. Profesor Dr. Qemal Lame, figura kontradiktore me Metsheut dhe si u eliminua, duke u vrarë në mënyrë mafioze. Ja bisedat me ish kryeministrin. Mozaik dhe aktualitet, struktura e posaçme antikorrupsion të hetoj zhdukjen e letrave dhe kronikës për dhurimin e 3.000 maskave nga princi Indrageta. Studimi, ja si të trajtoni COVID-19 me medikamentin bimor COVMED, i cili rrit imunitetin dhe pastron mushkrit. Sevo Tarifa, fisi i Haxhije nga Proganati Kurveleshit me 23 partizan të luftës antifashiste në Sërnat Shërimtare që luftuan për vatan. Janë tituj të faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, fitili i bombës italiane edhe frika e politikës shqiptare. Ambasadori italian në Tiranë, Fabrizio Bucci, paralajmëron se do të ketë përgjime të tjera për aktivitetin e mafjes italiane Ndrangheta në Shqipëri, të cilat do të rëndisin vendin. Vetëm se ende nuk dihet nëse bomba do plas para apo pas 25 prillit. Presidenti Meta mbledh Këshillin e Sigurisë Kombëtare. NATO dhe partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të rëndësishme për Shqipërinë. Zëvendës komandanti ushtrisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Europë, General Major Joseph Gerard, Shqipëria është një partnere strategjike e sigurisë për Shtetet e Bashkuara. Përplasja e Ramës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasadorja Yuri Kim replikon ashpër me Ramën, silluni si një vendin NATO-s, respektoni votusit. Intervist Monika Kryemadhi, gjatë qeverisjes së Edi Ramës, identiteti shtetit të Kosovës u vu në rrezik. Reagimi, Luan Rama i përgjigjet kryeministrit. Rama nuk ka probleme me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por me demokracinë. Kreu i Partisë Demokratike, Basha, Rama sulmon Bashkimin Evropian për të mbuluar dështimet. Pa largimin e tij nuk mund të ndryshoj asgjë. Ish deputeti i Partisë Demokratike Oerd Bylykbashi. Prioritetet e Ramës nuk janë të njëjta me antimafian italiane. Një analizë mban titullin Projekti Lëvizjes Socialiste për Integrim, Dursi 1 dhe Dursi 2. Projekti kryebashkiaku Erjon Veliaj, hekurudha e re Tiranë-Durrës, një investim strategjik. Historiku, shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon. Botuar më 5 tetor 1997,
Fatos Lubonja, ku jemi me shtetin? Fletish kryeredaktori i Zërit të Popullit Thoma Gëllçi, u mlodh një herë kryesia e Partisë Socialiste dhe nxori reklamën me humbje. Agim Isaku, në përrëmujën e politikës shqiptare, Zoti Nano, a nuk keni frikë ta drejtoni Shqipërinë pa opozitë? Alda Bida, dramaturgjia shqiptare në provë, pas 2 vjetë heshtje, organizohet festivali kombëtar i teatrit. Janë në shkrimet të botuara së pari në 5 tetor të 1997-ës, që ribotohen sot në rubrikën historiku të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala, qelet me titullin Kok më kok, Meta, Rama, Basha dhe Yuri Kim, Defender Europe 21. Stërvitja 30.000 trupeve ushtarake të NATO-s bëri bashk dje presidentin Ilir Meta, ambasadoren Yuri Kim, Bashën, Ramën dhe tre ministra. Çfarë fshihet pas lëvizjes në presidencë që mlodhi liderët politik për një stërvitje? COVID-19 situata, rekord infektimesh, regjistrohet shifra më e lartë në 11 muaj pandemi. Ministre e Shëndetësisë Olgerta Manastirliu ka zgjeruar hartën e qendrave ku do të bëhen testimet për COVID-19. Në Tiranë do të ketë 10 qendra ku qytetarët duhet të drejtohen nëse kanë shenjat të infektimit me koronavirus. Një koment nga Plator Nesturi mban titullin Një grop financiare apo premtime të Partisë Demokratike për efekt elektoral. Pitkini, komiku anglez që adhuroi prej shqiptarëve. Kur historia shkruhet nga ata që kanë bërë histori, është i shkrim nga Visarzhiti. Washingtoni, ushtaraku i fitoreve të mëdha që u kthye në babain e Amerikës. Në brendësinë e gazetës Fjala sot është suplementi sport. Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, një sag disa vjeçare që po merr fund apo është koklavitur më tepër. Migen Memeli, një pogradecar për të shpëtuar nderin e Skënderbeut të Korçës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, Ne, Vaksina dhe Europa. Ky është titulli i një analize nga Viktor Malaj. Bëni si themun, mos bëni si bëjun. Vendet e pasura dhe të varfrit e dobët. Katastrofa morale që po nxjerr në pa vaksina. Përmendjen superiore të Francës dhe dashnorët e saj në Tiranë. Për zëmërimin e një Gjermani të dehur nga pasionet. Për marrëzin dhe ligësinë e qenies njerëzore, pavarësisht vendeve, racave dhe sistemeve politike. Gara, zgjedhjet e 25 prillit, përballja sipas qarqeve, emrat e drejtuesve të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Nga Skënder Minxhozi, botohet artikulli Kur Basha thot, nuk jam në garë me Ramën. Nga Jorgo Mandili, vulhumurit që na udhëheqin prej 30 vitesh. Formula si llogaritet pensioni reduktuar i invaliditetit. Instituti i Sigurimeve Shoqërore. Në ligjin e sigurimeve shoqërore përcaktohet se përfitimi i kësaj pagese fillon pas mbarimit të periudhës 6-mujore të trajtimit me raport mjekësor për paaftësi të përkohshme në punë. Pascal Milo, vlerësimi anglo-amerikan për Frontin Nacional Shlirimtar dhe Ballin Kombëtar, është ekskluzive në brendësinë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Klosi. Jap se Partia Socialiste dhe Partia Demokratike duan shkrirjen e lëvizja socialiste për integrim. Në 2017-ën, Ilir Metën e shpëtoj Berisha. Këtë vit do tentojnë t'i vën flakën vendit nëse humbasin zgjedhjet. Pakti 17 majit vijon, nga djegja e mandateve dhe bojkoti i zgjedhjeve të ndryshimet të kodin zgjedhor. Ja si Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë shpartaluar lëvizja socialiste për integrim. Basha mban pengër i kandidimin e Berishës me 25 prill. Zbardhen 80 emrat e parë të Partisë Demokratike, Partisë Socialiste që pritet të futen në lista. Janë ndarja sipas qarqeve. Partia Demokratike prezanton programin arsimor. Libra pa pagesë për 350.000 nxënës, tablete dhe kurse falas, rrisin pagat për mësuesit dhe pedagogët. Ashpërsohen përplasjet Partisë Socialiste e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kim i përgjigjet Ramës, silluni si vendi NATO-s dhe aspirant për në Bashkimin Evropian. Me 25 prill duhen lista të pastra. Betejë fort për ndëshkimin e Lallës, ja dosja që kanë sjellë amerikanët, detajet të plota për shpenzimet e familjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Gjenerali Amerikan bën bashk Ramën, Metën dhe Bashën. Do zhvillojmë shumë veprimtari ushtarake në Shqipëri. Vlerësojmë rolin në NATO. Byroja hetimit ende në proces. Rihapet gara për hetues. Verifikimi pasuror blokon vendimin për 39 emrat e mbetur. Banka e Shqipëris jo optimiste për vitin 2021. Rritja ekonomike dhe punësimi ende në nivellet ulta. Frashëri Law Firm, firma ligjore shqiptare që merr pjesë në Legal Week. Një koment nga Pandeli Bardhi mban titullin Një dritë si ty yjet se kan, prandaj të mori Zoti pran. Nga Besi Bekteshi, ajo vote vetme që tregon se cilin duan shqiptarët si kryeministër. Nga Vanjel Sako, luftë subjektit dhe jo liderit janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Lufta emër për emër, Parti Socialiste, Parti Demokratike në 12 qarqet e vendit. Kush janë drejtuesit e dy partive kryesore për fushatën zgjedhore të 25 prillit? Taksa e propozuar nga Basha, mbi 90% e shqiptarëve do paguajnë më shumë. Pse po shtohen rastet e infektimeve në Shqipëri? Si e shpalli Luzim Basha planin me Ramën për shkrirjen e LSI-s në maj të 2017-s, akuzat ndaj Metës nga tregtar Venediku tek organizata kriminale. Hartusi programit të Bashës, njeriu që licensoi Universitetet Kioska, raporti sekret, 232 prokuror dhe gjyqtar master dhe grada me vula kristali dhe vitrina. Imiri Babareshat, kujtimet e dritërojt në Kryegjyshat me Mojkom Zeqon dhe Gjevair Spajhiun në një fest të Sultan Nevruzit. Nga Merobaze, bëtojt artikuli iskualifikuar i madh është Komisioni Ruli Nishani. Nga Skënder Minxhozi, kur Luzim Basha thot nuk jam në garë me Edi Ramën. Nga Kreshnik Spahiu, listat provojnë se Berisha për përgatit shkarkimin e Luzim Bashës në 26 prill. Nga Anila Denaj, lehtësie pa përbalushme e programeve ekonomike. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës merë peticion nga viktimat e Komisionit Ruli, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, programi i Partisë Demokratike, Libra, Bursa dhe Kurse Falas, arsimi rritje pagash 60%. Partia Demokratike prezantoi platformën për arsimin. Plani i demokratëve është ndarë në dy pjesë, Libra Falas, investime dhe rritje pagash për mësuesit në sistemin para-universitar dhe investim të studentët e shkëlqyer. Stazhe të paguara dhe rritje pagash për pedagogët dhe ligj të ri për arsimin e lartë. Drejtuesit politik të Partisë Demokratike, arrim 20 mandate në Tiranë. Objektivi, Jorida Tabaku, plani ynë jo vetëm për demokratët, pas 25 prillit një Shqipëri më të mirë për të gjithë. Tirana me rritjen më të madhe në votë, Tirana me votën negative më të madhe ndaj Partisë Socialiste. Replika, Juri Kim Ramës, listat e pastra për integrimin, jo për ne. Ambasadori Amerikani kundër përgjigjet Edi Ramës duke theksuar sërish se kandidatët janë përgjegjësi e udhëheqësve. Ish deputeti Partisë Demokratike Oert Bylykbashi. Partia Socialiste vazhdon aleancën me Krimin që në vitin 2013. Vlerësimi, Banka e Shqipëris, zgjatja e pandemis mund të sjellë përkeqësime. Varet nga pandemia, sa do t'jen masë shtrënguse, si do reagoj ekonomia në funksion të zgjatjes së pandemis, presim rritje të kredive të këqija, por sistemi bankar është i shëndetshëm. Mbështetja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jemi për krah Kosovës në rrugën euroatlantike. Ngërshë cikli karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. Sipas gjatësisë, është diçitura e karikaturës së radhës ku tema është borxhi publik. Nga mapo.al bëtohet opinioni fjala kyçe ku peshon replika e ambasadores Kim. Nga Ardit Gjinali, komenti turavrapi ke qeverisës dhe rrugtimi i shpresës me Bashën. Nga Veton Suroj, shmangja, si e sëmuri Serbia rajonin. Krimet e komunizmit, arratisja e Sazan Hadërit dhe amaneti ti për të bijen. Sport, kategoria superiore, kalendari favorizon të utën, dy ndeshje për të kthyer në garë për kreun, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo.
Gazeta Standard, Meta bën bashk Ramën, Bashën dhe Kim. Kryeministri hesht për takimin, vazhdon luftën me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti i jep mesazhin: NATO dhe partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të rëndësishme për Shqipërinë. Ambasadorja e Shtetit të Bashkuar të Amerikës i përgjigjet Ramës: heqjen e të inkriminuarve dhe të korruptuarve nga listat e keni për detyrë, sepse zbatoni ligjin shqiptar. Pandemia jashtë kontrollit, shifra rekord të infektimeve, 1.700 të prekur nga COVID-19 në 24 orë, 6 humbje jete. Rezultoi pozitive me mutacionin e ri. Media gjermane: 22-vjeçaria shqiptare sapo ishte kthyer nga Shqipëria. Skandali me rastin, shqiptarit 33-vjeçar i hoqën zemrën në Spanjë. Dëshmia e motrës, than i pushoi. Përmendje e zyrtarve shqiptar, paralajmërimi për përgjimet e Ndraghetës. Ambasadori italian do të ketë zhvillime me rëndësi. Programi për arsimin, Basha, pedagogët me pagë 900 euro në muaj, profesorët 1300 euro, zero tarif studimi për familjet në nevojë. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Hapi pari dur në ekonomi, rikthimi te vlerat e ekonomisë së tregut. Nga Visarzhiti, të shkruash për luftën midis dy të vërtetave, ashtu si mes dy të drejtave. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Kryemadhi: do të heqim taksën në rrugën e Kombit. Shqiptarët u lodhën me tepsi dhe me timon. Aeroporti i Vlorës, kompania pjesëmarrëse në tender, akuzon Komisioni i pavarë të prokurimeve për vendim të palishëm, përfundon në SPAK, në strukturën e posaçme antikorrupsion. Vlerësimi: filmi Zgjoj nga Blerta Basholli rrëmben 3 çmime në festivalin e filmit Sundance, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale: Ndragheta ka përgjime të tjera. Ambasadori italian Fabrizio Bucci deklaroi se shumë shpejt do të ketë zhvillime të rëndësishme në vendin tonë në lidhje me hetimet për përgjimet e klanit mafioz në Ndragheta, ku përmenden dhe zyrtar dhe biznesmen shqiptar. Pronat në Shëngjin, konfiskohet 55 milion euro pasuri. Struktura e posaçme antikorrupsion ka kryer goditjen më të madhe që nga krijimi i tij, duke konfiskuar një pasuri me vlerë 55 milion euro. Servitja Defender Europe 2021 bën bashk Metën, Ramën dhe Bashën. Përgatitjet për këtë servitje ishin në qendër të bisedimeve. 3.849 testime, rekord infektimesh me Covid, 1.700 raste të reja dhe 6 vdekje. Editoriali shkruar nga Joseph Stiglitz mban titullin Biden me plane të mëdha. Nga Piro Prifti bëtohet komenti: a duhet të vinë studentët në auditore në semestrin e dytë? Universiteti Evropian i Tiranës dhe Universiteti Mesdhetar i Tiranës bashkojnë forcat, firmosin marrëveshje bashkëpunimi në kohë pandemie, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport: Skënderbeu i beson Memelit, Tirana e pret me 4 sulmues. Korçarët e mërojnë trajner ish bomberin po gradecar. Ndaj Bardhe Bluve i japim gjithçka. Shehi projekton ndryshime në formacion. Ja prapaskenat me 2 titular. Plani për të kaluar Shkodranët. Ferhan Hasani, ja kur Partizani nuk e diskuton titullin. Nga El Salvadori në Tiranë, Dominguez, te Partizani do të shkruaj historinë. Vëllezri Taipi, gjelbrimi dhe shqiprimi, si u përplasëm në Korçë. Kuksi, zbutet gjitësi, duam kupën, na duaj një trajnier si Josa. Bashkim Ramekaj, gol dhe trekanç, flet komentatori që pushtoi rjetin, do ndëshkoj ata që u tallëm. Bërdariç, vllaznia si Bayerni e sulmojnë të gjithë. Trajneri mburet me Shkodranët në Gjermani. Cungu, fitoria me Laçin afron titullin. Blu, Dinamo nuk përmbahet, e mbyll Merkaton me 3 të huaj. Legionarët, Uzuni, makineri golash, Gjimshiti dhe Hysaj bëjnë paqe. Kupa e Spanjës kualifikohet Barça, Messi problem deri në Afganistan. Juventus, Cristiano Ronaldo, i vetmi rekord i pathyshëm është i një shqiptari. Studenti Kloze, shkëlqimi Milanit, edhe Bayerni për leksione të Pioli.
Angli, City bën 13 fitore radhazi, Brightoni trëndit Liverpoolin. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbërritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sill këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.